tënderuar vlezër, çfarë thot Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi ynë për Bigjozin apo Komorin. Allahu subhanahu wa taala tënderuar vlezër thot në suretul Maide, thot Allahu jalla shanu wa jalla jalaluhu, ya ayyuhal ladhina amanu innama al-khamru والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. الله سبحانه وتعالى يبرتوت بسمتار ذا إيمان ليبا أو يتبسوات الله ثت أو يبسمتار سكاد يشيم سالكهولي بجوزي إذو يتاريا بوتات هذي أشي جيتس برفال يان ويبرا تندوتا يان ويبرا تندوتا نغا شيطاني. Pase thot Allahu subhanahu wa taala në përfundim të ajetit kuranor, pra largohuni, largohuni prej tyre që të jeni të shpëtuar. Do më thonë, ai i cili nuk largohet për këtyne sendeve të ndyta, nuk është i shpëtuar. As në këtë dynja, as në botën, tjetër. Pasaj vazhdojnë ajeti kuranor, ku thot Allahu të bareke wa taala në vazhdim, innama yuridu shejtanu e juqia bejnekum ul'adawata wal baghda fil khamri wal meysir, ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. قال الله جل شانه وجل جلاله نتبرتت سا شيطاني بودشيران چا تيو پرچاي يوفا نپرمس بجوزت تيو پرچاي يوفا نپرمس لويوه تفاتت باستاي پرپوس كساي t'ju largoj prej përmendjes së Allahut dhe t'ju largoj prej namazit. Fa hal antum muntahun? Allahu po thot, apo largoheni? Të ndëruar vëllezër, hadithi bijues transmetohet prej Ebu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wa radu an. Allahu qoftë i kënaqur prej sahabëve dhe qoftë i kënaqur prej këtij sahabiut Ebu Musa al-Ash'ari. Thot, semi'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, e kam dëgjuar pejgamberin alaihi salatu wasallam ka thon, mathalu alladhi yal'abu bin nardi thumma yaqumu yusalli, mathalu alladhi yatawaddau bil qayh wa dam al khinzir wa dam al khinzir. Dëgjoni mirë këtë hadith Rasulullah, ata të cilët luajnë me lërat e fatit, ata që shkojnë luajnë me toto sport, ata që shkojnë në kazino luajnë poker. Dëgjoni pra hadithin e Rasulullahut sallallahu alaihi wasallam, çfarë ka thonë? Ka thonë pejgamberi alaihi salatu wasalam, ai që çohet me marr abdes për me fal një namaz, a duhet me marr abdes me ujë? Po, ka thonë është njëjtë një njeri kur don më shumë me marr abdes, or sikur me marr abdes ujë me gjak apo me çelpsir të derit, thiut. A bon me marr abdes me çelpsir të derit apo me gjak të derit? Është e ndalume. Për me marrë abdes, duhet me marrë abdes me ujë. Por e ka krahasur Resulullahu, ka thonë ata të cilat luajnë me bigjoz, apo miren me bigjoz, apo luajnë me këto lojrat e fatit, me bastore sukur që sot janë emrat të ndryshme të moderne, është sukur me mi qitë duart, do më thonë, në gjak të derit, apo mi qitë duart në qelpsir të derit. E lusim Allahun Gjellë Gjellero që Allah të nga vendisoj, ja Rabbel Alemin. Të ndëruar vlezër, gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, men laibe bin nërdi, bin nërdëshiri, fa ke ennema sabaga jedohu fil lahmin khinziri wa demin. Ka thonë pejgamberi a.s. kush miret me bigjoz, duan bigjoz, komor dhe i përdor, i vepron gjitha të lojët e bigjozit, është sikur të afuz dorën e ti në mishin e derit dhe në gjakun e ti. Hadithin e fundit të ndëruar vëllezër, hadithin e fundit të ndëruar xhamatlin, po du mu i drejtu atyne të cilët nime që në sharuan këtë mëkatë dhe në këtë gjuna dhe s'po mujnë me dalë. Ata të cilët miren në bigjoz, në komor, edhe mundon kështu të me fitu pasonin. Kështu mundon që mu jo marrë tjeve pasonin. Edhe ata që përvitojnë për atynve, edhe ata pronarë, që i kanë këto dyqane dhe këto bastore sportive, këto bigjozat, po dhe ta njërës që shkojnë aty, po dhe ta punëtorë që punojnë aty, njënën e pyta, ta shko ku punon? Ta në bastore. Bo, ta shko ki gjithë vendin të në Gjermoni me punu në bastore,
A s'ka thash pun tjetër, dikun tjetër me shku me punu? Apo ja din o vëllav jem rezikun thash e këtyne tollave, pagës, rogës që e merë? Ju tha nuk e di. Pastaj, ja tregova këto hadithe, ja tregova jetin kuranor, s'po din shka me bo. Tha o zot falem, o zot u vëzëm. Ishala zot ja kompenzon gjithve atyne të cilet i kanë këto lokale me kësi sende, apo ata që punojnë aty dhe ata që shkojnë aty, Allah mi largu, ja Rabbel Alamin. Mi largu për këti vesit të keq. Dëgjoni pra hadithin e Resulullahut sallallahu alaihi wasallam, ju adresoj atynve që mirën me bigjoz, me komor, me lojet fatit, me loto, me toto sport apo me diçka tjetër, edhe ata që punojnë aty, që janë punëtor, edhe ata që janë pronar këtu në dyqaneve të lokaleve, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo pjesë e trupit, dëgjoni mirë të nderuar vëllezër, çdo pjesë e trupit që ushqehet me haram, çdo pjesë e trupit që ushqehet me haram, meriton zjarrin e xhehenemit. Nuk është thënia ime, po është thënia e të dërguarit tonë Muhammedit a.s. Allah na mundësoft që ta fitojmë dinarin halal e jo haram. Allah na mundësoft që ta qëmë dinarin tonë të shpija halal e jo haram. Tja kemi frikën Allahu xhele xhelalu.